Deri përpara pandemisë, investimet izraelite në Greqi ishin periferike, por pas rihapjes së ekonomisë globale dhe riaktivizimit të turizmit, Athina dhe Tel Aviv janë afruar ndjeshëm me një sër marrëveshjesh që nga ato sociale, ekonomike dhe deri ushtarake. Nxitur nga afërsia gjeografike, lidhjet kulturore dhe klima e favorshme të bërit biznes në Greqi, investitorët izraelit janë rritur ndjeshëm në Greqi, kryesisht në sektorin e pasurive të patundshme, shërbimet, agrobiznesin dhe mbrojtjen e sigurinë. Të dhënat zyrtare nga Banka e Greqisë tregojnë se investimet izraelite për 2025 ishin rreth $300 milion, por ekspertët thonë se shifra është shumë herë më e ulës se sa realiteti. Arsyeja lidhet me mënyrën e financimit, pasi investitorët izraelit përgjithsisht investojnë kapitalin e tyre përmes rrjeteve komplekse korporative, fondesh dhe bankash me baza në Kipro, Holanda apo Luksemburg. Sipas ekspertëve, praktikisht investimet izraelite në Greqi shkojnë deri në 5 miliard euro nëse përfshihen kontratat në fushën e mbrojtjes me Elbit Systems dhe mbi 500 milion euro që llogariten investime izraelite në sektorin e ndërtimit me konglomerat që po ndërtojnë Athinë, Selanik dhe ishujt e Egjeut.